Que é estranho, chumbo. Estranho, é que é. Ah, estranho. Jam ok këto. Po është po. Për një sekund. Është sigur që jemi në rregull? Po. A ke le të çdo bësh? Shtyje pak atë perden deri në fund këtë mbeshën që mos të duket fare për kutet vetëm me bardha. Shtyje. O, sa shkru. Bravo. Nuk shtyje më. Për shëndetje Angel, dhe një serët në një fajt. Një, dhe tre. Për shëndetje Angels dhe mirë se erdhët në një video tjetër në këtë kanal. Si që shikoni, jam bashkë me Agilon dhe Agilon me ndonë dhe se do jetë videoja këtu e si për dhe ndajti me të utatë shpiz. Agilon. Duken. Ska që. Në gjami. Ne se ska që. Êshtë me të uta. Ska problem. Në shpi jemi. Në shpi jemi, asë bluzën mësa kira vesh. Do t'ilje me bluzën si qishe? Po. A tham të kombinojemi, të dy me dzeza. Unë jam me sauteza, si që shikoni. E, morën vesh, do të tregoj veshjen. Po, pësi jo. Tani, e mua akoma s'u ke bëj një veshje. Tani, ne kemi një video të bukur. Si pas Angelos. Diri një këto. Po t'i shpjegoj një që të bëjnë. Okej, shiko tani. Që nëse kam kuptuar, e, se të ka fem dhe bëjmë një vitë. Përshem, marim i gotë, marim dy pije, edhe i vëjmë të ajo gota. Bëjmë koktejl me pak. Po, he, me pak fjallë. Edhe unë duhet të gjej që pije të ke vëndit ajo gota. Okej, do i të regojmë që ta një pije? Hera, po, që kam shpjegu dhe që kam mirë. E shpjegove mirë, je sigur? Në besoj. A ta shpjegove më mirë, se ti me dy fjallë nuk shpjegove. Si fillim kemi dy gota. Një duhet, po hajë. Një, okej, një, kur të mbaroj me njerë, në vazhdoj me tjetëm, se vetëm Agilo do t'i provoj këto pjet, duke qenë se janë qita me gaz dhe unë nuk paraj pi pjet me gaz. Përveç dy, si janë me gaz? Vetëm dy, nese, në përgjësi nuk është si pion këto pjet, dhe do t'i provoj Agilo, pra koktejlet do t'i bej unë, specialisë. Po, në ta mitë mullën që se kam provu kurre, se di. Pra kemi Sprite, kemi Orange Soda, kemi Fanta, wow. Pepsi arruam. Hajs. Coca-Cola. Lipton. Lipton pjeshke, që të thash limoni, sepse kemi këte pjeshk, nëse s'ka gjese mund të ngatrohet, kështu që më mirë. Po t'jevim amit e dyja dhe të varë. Dhe amit pjeshke dhe amit molle. Dhe kam prahur kur amit e në molle. Unë tani duhet bëj koktejl me të pije. Dhe Agilo duhet të gjej pijet. Agile. A duhet t'i mbëllë sytën dy? Po, na e t'i mbëllë e vetë. Do i mbëllë është ashtu, ku dhe unë që s'shikët konti? Shofë për zonë. Okej, mirë. Fillojmë! Si fillim, them të hapim gjitha se Agilo do t'i kuptoj pastaj kur dhe ngellin pak, shu që... Vetëm babi kuptoj në nërmet kër i apte qokolata. Jo, kjo e qokolata kisë. Je po, e kuptoj të nga... Zërë! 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 Edhe ti mund të kuptoj e këto me gaz, për shemë të tani. Ashtë do prishtojnë tonë. Hajtë, unë kam vrar gishtin. Ti, në shto video, diçka të kesh vrarë. Hajtë se hapim për të mojëtën, rrimi për mojëtën. Rri, rri, Agile, se do në pesh në një gjithë. Hapa. O, Agile, po këte tani amitin tjetër, si të hapun? A carim janë gjitha këto shqet e reja që janë bërë me këte hapja. E kam fjerën si të edhe në gotën? Këtë. Ha. I bën këtë e hapë këtë edhe e shumë. Oke, mirë. Ma jepë. A munde mund tani se... Prej që do të derë dhe të shumë. Ua, Gjile, ti do t'i përvosh këto. Oke. Oke. Tani, ti duhet të mbryllësh sytë. Oke. Dhe unë duhet të marrë pijetë. Peqim pak të këtu. Unë duhet bëj koktejlin, dhe me që të fillon ke koktejlin? Kemi bëllë mirë syte, nësë bëj me hile. Pra, them të filloj me këte këtu. Them të hedhë nga pak se... Dhe këte këtu. Po edhe nga pak se... Nga pak, e? Oke, t'javë. Vetëm dy duhet, Agile. T'javë. Një sekundë. T'javë.
Ma qok të gotën që më të rëpë. Oke. Të jam? Atëherë, po. Vedëm në ngjyra e kuptoj. Liptom në me orange soda. Jo. Me fanë. E duhet shumë të parë, nuk e tjetër. Fanta e shile. Liptom në fanta e shile. Jo. Oh, kështu portokale. E, tre, treta, po. Është Lipton me Fanta portokall. Ose pi gjithë tani. Ta pi që na duhet gotë. U s'ka e që se marrëm gotë tjetër. Të pëlqevi kjo gjeja. Vedëm më shije në Fanta s'kishtë. Mirë, bëllë dhe sytë. Pra, të parën nuk e gjeti. Vazhdojmë. Tani them të vazhdojmë me. Ti s'do bësh asë një. Këte këtu duhet në zhurë ma që Sprite me Coca-Cola. Këte këtu jam të më që një sekundë se këto tani Agile beto që nuk do shofësh. Për zotën, pëse? Në marrë pak kartopet cetë, se kur hedhë këto, i ngellet pak të gryka edhe duket. Këto atë jo, dhe nuk zua që ta kuptoj. Në marrë pak kartopet cetë. Pe! Jo, për zotën. E, mos e fukëtoj. Për zotën, jo! Ati ha? Jo, mos t'ja, për shakon. Një, dë... Prit. Duket kështu. Oke, mund t'ha për sytë edhe t'a përvash. Oh. Orange soda. I gjeta t'paren. Nuk më interesën, duhet t'i thuasht dyja. Orange soda e Sprite. Jo. E ta thënë këshu këtë se e umpa me Fanta. Pa. E desha me ta. Jo, orange soda me Fanta. Si, Sprite me Fanta. Pa. Pra se gjete. E pra se gjete. Hajde, mos e pi, vazhdojme me tjetër. Dështë të të derdhë është të këtë. Vazhdojme tjetër. E se marrë në do të në tjetër, s'ka që. Atëherë. Të do e gjejt, ju përmëtoj. Të do e gjejt, se zbënë, se unë jam i zëri këshëm. Êshtë pije me gaz. Volta ne. A di pëse si gjejt, si i gazi? Unë besoj se videoja tjetër dhe jetë më e bukur. Mund të hapësh syt. Lipton Coca-Cola. E gjeta? Jo. Ndë jam më plak. A disim gjanë. Si janë të Haribot Coca-Cola. Ska me dhe Haribot. Orange soda dhe Coca-Cola. Po e gjithë, po se gjithë me të pak. Jo, jo, ma që i pak të në këtë pikë. Jo, po si ka quaj. Vedëm si kam premtu ta një duhet. Për me na që 70.000. Kur e premtove ti? I thash i premtoj si duhet gjej këtë. Jo, nuk gjithë e gjej, Agile, më vjen keqë. Derë dhe pak gotën. Ma se ti me zoro, Agile. Po se gjeta këtë. Po e gjeta, duhet të bëri like. Subscribe. Agile këtu i thua në funda, Agile po mbyllë sytë dhe vazhdojnë me koktelin e radhës. Hajtë të një. Tërë, do përdorim këtë këtu. Sa gaz paska kjo? Do me ma bërë më këshu, e? Se një se s'ka gaz.
Δεκδεκτό. Τι άβ. Λοιπόν, Τανί. Πάνε διάπαστητο. Υπερτόγα. Πόε τζέτα, το μπαινί λάι, ελ σουμπσκράιμ. Μόλε. Εδε. Μόλε δε λείπτον. Γιο. Si nuk qitas njo, ja, për zotin njo. Sa thash, Lipton dhe Molla thash? Po, nuk është ajo. Molla mit? Jo. Për do më gjësh dhe sa da gjinë, Moll Sprite? Jo, do t'i thash qita. Moll Fanta? Jo. O Moll Coca-Cola? What? Nduk e ka fare që e Coca-Cola s'provoje. O da pak prandaj, o da... Jo, nuk quhe. Nuk quhe si quhe. Nuk quhe, nuk e ka vetë s'provoje. Qumit e me so? Provoje. Jo, nuk i provoje do t'u, nuk i, unë si i provoje do t'veq e veq jo më bashk. Hajde, Angela, asë në gjithë Angela, së besoj. E ishte i sigur që do t'i gjejt gjitha, së ka gjitha asë një dërë tani. Bëllë i sëtë, vazhdojmë. Dhe t'a gjejt tjetër, nëse së bërë. Po ti helë pak, që më kuptu unë? Tani, do bëjmë këte këto. E di pse e pakon me këte këto? Sëpse ti po të shumë i pi, edhe ideja është mos t'i pish gjitha. Së fryve. Të jam. Po, mund t'i apësh. Prit t'a shokje. Pshife. Mo. Gjetë vët njëjtë në gjë. Gjetë vët njëjtë në gjë. E gjeta. E gjeta, majta mend që je. A që bjerë majta mend. Nuk është e njëta gjetallëm. Sare. Për sotin. Jo, i du të. Për sotin së është e njëta koktejl. Ti e pak, kjo është me Fanta tash. Me orange soda. Jo, do më thuasht të dyja pje të të janë. Mollë me orange soda. Jo. Me Fanta. Jo. Me Lipton. Jo. Ja, mitë. Kjeshke. Po. Sa pak i e më plak për zote? Jo, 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 pak, saj, nuk jo dha pak. Vërtet nuk jo dha pak. Ti mund t'i pi, o zote, ma, ti mund t'i pi këto ky, të përzira. Ti s'do hash do t'buka, Gjile? Su fryve me këto? He, se nuk pi më. Do... S'ka mundësi, s'ka më gjeta s'një opqunë, goca. Tani, do bejmë këte këtu. Mos qiko e, se për zotin nuk los. Një, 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 taj. Nuk los. Nuk los. Me këte këtu. Okej. O, Agile! Nuk po avas i gjë. Ti ha? Ja, është kjo njëra këtu, po. He, Agile. Prit, se kam vën hala. Se kam vën hala. Qa? Fanta me orange soda? Jo, nda si kam vërë. Amit? Me? A gjeta të parën pak të. Qa amite? Pjeshke. Po? Me? Jo, duhet mi thuash të dyja, jo. Se pasaj i gjenë kollaj. Amit me orange soda, amit pjeshke. Shushur me në fund gjeti një o njerës, shushur. Ta një gjeta stilin, duhet mu fokusu shumë. Po normal që duhet fokusohesh. S'duhet i të shfil këshu. Normal, të thashu në tuaj fil. Zisha të thëmë gati Fanta. Na, derdhe dhe këte. Tani do përdorim këte këtu. Me këte këtu. Të dalë të nga pjesht. Të aluar, se në zhurma. Amit pjeshke.
Jo, nuk quhet. Jo, me një tjetër. Nuk quhet. Jo, tani. A mi pjeshke me Coca-Cola vetëm sa e shoh. E gjete. Se shë pjera? S'ko fare gazi herë. Kam vetëm sheqer. E qash? A mi pjeshke Coca-Cola? Jo. Sa rrenë? A fe, ti vetë thua që s'ka gaz. Në momentin që s'ka gaz, thiri pak truri që është diçka pa gaz. Janë dy pjerë pa gaz. Unë e di se janë ato. Cine? Ato janë. A mi pjeshke Coca-Cola. Për zote nuk janë ato. A mi pjeshke Amit Mall. Jo. Po, a mi pjeshke Lipton, pra. Po, jo, e. E, dhja jetë në plakë. Vjen keq të gjete, a mi t'vesh ke me Lipton është. Vazhdo, mbyllë e sytë. Po ne thash plot ku e provu. Po qa se jo a gjele. E thash ku e provu. Këta këtu. Pra ku kuptova. Është një dinamita. Qa kuptove ti kuptove me këte këtu. Hajde. E mua hajgele. Amit mulle e spray. Shqyr. Gjeti dhe një tjetër. Kjo veç në ngjyra kuptoj. A she, do të më fokusu. Po thuja vetës këte. Amit e mullës një besu se dalohet nga metra larkë. Se ka shumë aromën e mullës. Po. Veç dy ka gjeti i tani. Tre. Ka shtu 4 kam gjithë, sa du dhe? Këte këtu? Këtë dy kam gjithë. O, a gjele! Një fama, si gjë! Me këte këtu? 1 2 3 4 5, ti hapë? Jo! Okej, i hapë. Mund t'i hapë, sa gjele. He, mua i gjele. A mi pjeshke? E gjeta këtë? Thuj të dyja. A mi pjeshke e Sprite? Po, e gjeti, shu qërë. A shë dhëtë mu fokusur. Po, thuja vete. E sot i madhë. Gjitha kam e gjetash. Ajte, dhe dy kanë beshë. Besha me thënë njërë fanta më orën shoka, po fokusoha mirë. Hajde. Bëllë e sytanë. Këtë këtu. Dhe këtu, po. Hapi sytë, e ta përzim mirë, hajtë. He, fokusohu. Një bërë me qesh. Së bërë me qesh vetë, du të mu fokusohu dhe. Fanta orange soda. He? Fanta orange soda. E gjeti. Qa u fokusove shumë. Fokusove shumë. Tu këtë vishë në gjyra dhe kam edhe vishë në portokallit. Normal që janë ato dyja. Shumë të thjesht po të abeta një lojë në duke. Jo, po janë të fokusu. Po janë të fokusu. Hajde. A shë, katër kam gjetë dhe ta. Tre, mo. 4 për zotën. 3. 4 për zotën. O, mirë, hajte. Hajte, se e një kam pita po dhe dhe. Që dive, ti di. Lip të një njerë se ke përfare. E kam përë, se kam përë. Bëm dyherë. Tani, uroj mos të bej të njëjtë atë këshon. Se unë nga trova tani. Dhe së bëjmë në që kam përë me qaj. Shala së bej të njëjtë atë gjera. Atëherë, dhe bëjmë. Këte këtu. Me Liptonit po, me Fante. Me këte këtu.
Ate jam. Jo, agjele. Uroj njërës mos të kanë berë këta herë tjetër. Hajde, agjele. E ke bërë më duket. Pije, se ty akoma se ke provuar. Kjo dhe të më fokusu thell. Fokusu shumë thell. A mi pjeshke? Ha? Du t'i qeshtë të dyja, nuk e di. Me Coca-Cola. E gjete. Dhe të më fokusu thell. O, Agile, që të më e bërë e tjetër të se zëmbajme? E bërë me Lipton. O? Mhm. O, kjo që kam bërë. A shë më pes, t'u fokusu ka qumë plaj. A, shikon. Dhe të më fokusu më plaj. Hajde, hajde. Agile dhe dy kanë betur. Dhe 4 më nëshpe bët, po hajt. Hajt. Kur fokusohesh? Tani, do përdorim këte këtu. Dhe këte këtu. Wow! Hajt, Agile. E fort këtë bërë vetëm një pije Lipton. Si tërdi. E rata ke bërë. O, Lipton. Për Lipton. Me Lipton. E ke parë. Jo për zote. Ke parë. Jo për zote, për di shjetë. Ti pa e provuar. Jo për zote. Për zote s'kam. Bravë zote tash. Bravë zotit tash nuk e kam parë. A jo është okej, po e pesë, s'ka shanë. Për zotin jo, kam gjithë gjithë, dhe më fokusu thellë. Po që më fokusu thellë, si këfare nuk e... A da be unjit, a da be unjit. Jo. Lutem. Jo. Dhe më një, e si kur s'ke pino i herë, ke piko ka kërë sa herë. Jo, po agjë në... Da da be unjit, lutem. Pe, hajtë. Në si. Prejtë në së. Ajde. Bën bëjë se shikon. Për zotë. Mos mbëve njërë, asë tishë duhet bësh bëjë, asë mua mos mbëve bëjë bëjë. Dhe t'i apësit. Prej. O, a gjilë. Aha. T'i apë. Prej. T'i apë. Hapi. Ti, në rrath parë ke venë më shumë se dy. Ja, ja për zotën, ja. E i që në gjyre, iu. Nuk ta ta ma kesh bërë dhe ti mua këte. Po ku mbaj me ndunë sa janë hedhë atje? Puj të harrova që kam venë, eh, po. Së mundet me kuptu? Jo, së mundet shpër me pikaq. Të fashu në njërë mos pi bërë? Ja, ja, tam, tam, tam. Lipton në rënë sotë? Ja. Lipton Fanta? Ja. Jo, është prit. është... Po, Lipton ka këtu brenda. Po, ka po. Së është ma të tjerë. Lipton... Ka dhe gaz, nuk është amit pjeshke. Kaj bindi? Are? Êshtë Lipton në amit pjeshke. Ja! Êshtë Lipton, ka dhe diçka me gaz, si gjitha gazi! Sa, pjeshte! E Sprite, Lipton dhe Sprite. Ja! Êshtë Lipton dhe Fanta. Ja! Lipton Coca-Cola. Ja! Lipton dhe Mol. Lipton dhe Mol. Lipton dhe Mol. Po. Beto që është Lipton dhe mo. Jo, ma, Lipton me Coca-Cola. E thash! Ta, pëse rren, Lipton me Fanta, dhe. Gjitha i thash! Jo, është Lipton me Fanta, ti të Lipton me Coca-Cola, jo. Zotin e thash dhe Lipton me Fanta, po së mbaj menta një thash. Njerë the Orange Soda, Lipton Orange Soda e para. E pasa e thash Lipton me Fanta. Nuk quet. Dhe ta bëj një tjetër, ta bëj një tjetër. Jo, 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 zbet fjallë, jo, jo. Pra Angels! Shumë e shpifur. Shpesoj t'ju këtë pëlqyrë kjo video sa më shumë. Uuu, lere!
Mos haroni të muash të mos kërkoni me videot e tilla, ju lutem shumë, se unë mirë provova, po mirë për të vjedhë, imagjinoni kyç pini. Muash të mlim barku tani. Edhe s'ka shans ti mos hash dark. Dhe bashk shihemi. Mos haroni të bëni, trego pak. Like, subscribe, comment. Çi të shkojmë sa theti të shkojmë? 70,000. Oh, kemi vajzë Lenam. A, kemi vajnë? Me kohë, do të shkojmë 75, pasaj të 10. Dhe të shkojmë 75,000 e do keni 10 a e vonë 15. U që thua? Të do shkojmë një plesht të një në rosh? 10 a e vonë 15, e që thua? Mos e gjoni njërë, se nuk u kujtë. 2 vila do i vitoni, 2 vila, po, me pishin. Po, do fitoni dhe Agelon. Jo, nuk bëhet. Asgjëra këto tjera s'do fitoni, do fitoni vetëm Magelon. Ja, u jap kështu me gjithë dëshirë. Edhe pa bërë subscribe. Unë jam. Je falas. Unë jam shumë i shtrenjtë. Ai pra, dhe mos harroni bashni zilen që ti fitë notification sa që ne postojmë video dhe bash ne do shihni videon e radhës Bollagile. Pashim Angels. Angels, pashim.